Rrethana dhe cilat mblidhemi, sigurisht nuk janë ato që kishim planifikuar, në cilat do të mblidheshim së bashku. Por kjo, prap se prap, nuk na ka penguar të jemi bashk. Të jemi bashk dhe të jemi me kokën lartë. Dhe kjo vlen radh parë për ju, drejtuesit e betejes në qarkun e Lezhës, dhe vlen për gjithë demokratët dhe demokratët shqiptarë dhe qindra e mira simpatizantë e mbështetës të cilët udhëhoqën dallgën për ndryshim me 25 prill. Është faljush dhe sakrificës tuaj, personale, familjare, sakrificë 8 vjeçare, që kjo dallgë shpresë dhe besimi tek ndryshimi u ngrit dhe pushtoi Lezhën e mbarë Shqipërinë. Është faljush dhe sakrificës tuaj personale, që beteja më e pabarabartë, prap se prap, nuk ja doli ta ndalte vullnetin e mbi 680.000 votuesve, duke llogarit edhe ata vota të cilëve u pavlefcu nga marifeti Edi Ramës, të koalicionit ton, të cilët sfiduan frikën, shantazhin, shitblerjen e votës, kërcënimet me largimet nga puna, joshjen, bandat kriminale dhe votuan për ndryshimin. Asgjë nuk ndodhi rastësisht. Ne e dim fare mirë si e nisëm këtë betejë. Sikundër e dinim prej momentit parë se kë kishim përballë. Shumë kush vuri bast se shpresa kishte vdekur, se njerëzit nuk do të shoheshin. E kundërta ndodhi. Tek po vija këtu i thash Markut një të vërtetë që e dinë të gjithë. Ishte marifeti i ndryshimeve antikushtetuese të 5 tetorit dhe ndryshimi një anshëm i kushtetutës me 30 korrik. Ai që edhe matematikisht i hoqi mandatin e 5 koalicionit ton në Lezhë.